Si ishit të interesuar të dinit reagimin e Luizit për flokët e mia, e pyesim bashkë. Luiz, tani të pëlqyen flokët e mia sot? Se s'më the asgjë. Kur e ke lënë? Për mi bo. Ja, e shikoni? A të pëlqyen flokët që i kam çelur pak, nëse e bëre. Flokët pra. Ndizë dritën, ja. E shikon? Ha, si të duken? Lame. Ja, ça, ça ta pysësh këtë, më thonë ju Po ama, të talësh, si të bëm? E kam seriozisht. A më thuj të pëlqejnë apo jo, lëri. Ama qa, se që i të talësh, nuk Po ti ça do ndryshime ekstreme, se s'e kuptoj. Ë? Po si të bëj këtë gjë, ja, seriozisht. Po se më kërkuan reagimin tënd për flokët, jemi Po. Për sa i përket videos të më përparshme, ju kërkoj ndjesë tanëve se për me pa ndryshimin e flokëve tek bashkëshortet ose të dashurat tuaja, mjafton shikoni faturën dhe e kuptoni direkt që ndryshimin, vetëm kështu e kuptoni ndryshimin. Shih faturën edhe e kupton që ka bërë ndryshim ajo.